Mirë se erdhët një herë në program, mirë mëngjes të gjithëve, që mbase sapo jeni zgjuar, si s'ju vjezor një që jeni zgjuar kaq vonë, ditë pushimi e keni në fund të fundit, pse ose sot është ditë pushimi. Tani, për tesha kave të mia sot do flas për një në këtë pjesë programi, sigurisht do flas për një punë fantastike që mua më pëlqen jashtëzakonisht shumë, një punë artistike me një vajzë super të talentuar, nuk e kam për herë të parë në intervistë, Vitiolën, mëngjes mirë se erdhe, Vitiola Stefani. Vitiolën e njohin Gjanëm të gjitha ata të cilët e pëlqejnë artizanatin, i pëlqejnë gjërat e bukura, i pëlqejnë gjërat e veçanta, Vitiolën e njohin. Realisht, sepse puna e saj në porcelan është unike, është shumë e veçantë dhe shumë artistike. Faleminderit që jeni sot këtu. Faleminderit juve për ftesën. Dhe faleminderit që sot edhe disa gjëra të bukura për të parë, se na kënaqet syri kur shikoj këto gjëra kështu të bukura. Vitiola, u bë kohë, sa u bë që ke nisur këtë punë ti? Po. U bën sa vite? 4 vjet po. 4 vjet. Po. Domthon 4 vjet që punoj te porcelani, pastaj kështu artistikisht kam 20 e ca vjet. U bën. Thuaj po. Mos ti themi. Mos ti themi, nëse ndaj bën llogaritë. Po, pra, po. Jo, jo, te porcelani, 4 vjet porcelan. Po. Dhe un jam vërtet shumë kurioz për të ditur nëse është e vështira apo jo punimi i porcelanit. Po, shiko, në që të thuash është e vështirë, duhet të dish nga nisësh. Do të thënë, në momentin kur artistikisht i ke krijuar ato bazat e themelit, pasi unë kam mbaruar Akademinë e Arteve, kështu që në degën e pikturës për mua është e thjeshtë për të krijuar këto. Është thjesht një teknik tjetër. Do të thënë, për mua ndryshon materiali, nuk është telajo, por është porcelan. Tematikat patjetër që ndryshojnë, vjen në tjetër rrym. Po për sa i përket anës së vështirësisë, teknike, anës teknike, jo, nuk ka problem fare. Ndryshon në bëra sepse telaju atë jep tjetër dorë, bërat e vajta, akriliku. Kjo është proces tjetër sepse është tharja e bojës që është ndryshe nga bërat e tjera. Kështu që po domethënë hyn gjithmonë nga ana teknike, por vështirësi personalisht jo. Jo, absolutisht. Jo, jo. Po vështirësi për gjetur materialet e duhura? Po, thashmë në momentin kur ti e nis një rrugëtim, ke marr atë informacionin e duhur, mjafton të gjesh pastaj sot shqyqyr kemi nga të tërë anët nga mund t'i gjejmë, domethënë. Jo. I vjen nga jashtë apo në Shqipëri? Bojrat nga jashtë. Bojrat nga jashtë. Janë më të sigurta, janë më të cilësore. Po, shiko, këtu tek neve nuk është akoma ajo, domethënë, është boja e qeramikës, por jo boja e porcelanit, që ka tjetër proces punimi. Kështu që domethënë, unë sot që flas i marr të gjitha nga jashtë. A mund ta quajmë këtë një profesion të mirë field të ndin, tashmë mund këtë njësur si pasion burim nga profesion e yti vërtet, sigurisht, por tashmë ti po je fokusuar shumë të porcelani, dhe mund të quaj që kështë fokus i yti profesional aktual? Aktualisht, po. Aktualisht, sot që flasim, gjithë energjit e mija janë fokusuar të porcelani. Në mënyrë absolute, unë pikturën nuk e las njerë, ma dje janë ato momentet kur ti do të shpërthesh, të nëzirësh një emocion, si pozitiv, negativ, do më një ndjenjë të tënden të brëndshme, është piktura. Kurse porcelani më është ajo rryma ku ti tani je fokusuar, sepse përveç anës artistike, themi që është ana komerciale, ekonomike, patjetër. Shohim disa punë të Vitiolës, do ju lutesh, ai kishim edhe në ekran dhe shikojmë bashkëkarisht. Kam disa punë këtu. Ja të kemi gjyshen, ja të kemi. Ndalemi te kjo të kemi në ekran për shembull. Janë filxhanët super me anime është kjo. Po. Super e bukur. Dizajnet si zgjedh për t'i vendosur në bazë të kërkesave të individëve apo në bazë të kreativitetit tënd? Unë them se jam me fat, sepse kryesisht bashkëpunoj domun me klientin ta quaj, personin që bën kërkesën, e kanë ide të qarta. Domethënë kjo është dhe lehtësim punë, ose kur të thon për shembull, po të lë dorë të lirë, je lirë të punosh. Por gjithmonë domun në bashkëpunim se çfarë duan, se çfarë kërkojnë. Kështu që të themi një 80% e mirë e punimit është në bazë të kërkesës që ti ke nga personi që bën porosim, praktikisht porosim. Çfarë të kërkohet më shumë? Janë këto pjata, këto janë pjata që kemi ne këtu, janë pjata dekorative, apo jo? Po, këto janë pjata dekorative, por kryesisht, të themi, jemi të fokusuar tek pjesa e fëmijëve, te dhuratat që u bëhen fëmijëve, tek setet ku janë filxhan, pjatanc, kupa, tabakat janë futur së fundmi, do të thënë si një risi ndryshe që është materiali i drurit. Do të thënë këto, pastaj absolutisht nuk lihet mbrapa, do të thënë çfarë janë pjesët e arredimit që janë për në zonën e kuzhinës, këto do të thënë është një miks të themi e të gjithë. Por pjesa më e madhe ajo që bie domethënë në sy është tek fëmijët. A është i vështirë porcelani për të pikturuar? Është dhe, më nuk e di tani, prapë po kemi pak të teknika prapë. Teknika, nuk është puna se është i vështirë, thash, në momentin që ti e ke bazën e pikturës gati dhe e di se çfarë do punosh,
është një procedurë pastaj standarde, pastrimi, vizatimi, bora. A di pse të pyes, sepse kam përshtypjen se krijohet ideja që te lajë është shumë e madhe dhe ti ke mundësi të shprehësh shumë më shumë, edhe punosh mirë, ndër këtu edhe detajet janë shumë të vogla, të cilat prandaj më duket mua më duket shumë vështirë. Prandaj të pyes. Unë në fillim fare të, domthon kam kaluar nga një cep në cepin tjetër, sepse te lajët im janë shumë të mëdha. Prandaj të pyes. Domethënë madje më duheshin ndonjëherë edhe shkallë për të hipur për të punuar, domethënë sepse kryesisht i kisha piktura të mëdha. Dhe kalimi nga një dimension kaq i madh në një dimension kaq të vogël, patjetër që bën ndryshim sepse ndryshon madhësia, perspektiva e të gjitha. Por çështje burimi, frymëzimi, ku ti fokusohesh edhe janë domethënë rrëma të ndryshme. Piktura je e lirë, hedh domethënë spatullën e lirë, bojën je më e lirë. Kurse këtu e di që në fillim që je në detaje, në portretin e vogël. Je më e fokusuar. A mund të pikturosh gjithçka në porcelan? Patjetër. Patjetër. Edhe portrete e individësh? Patjetër. Gjithçka? Gjithçka. Nuk ndryshon as pak nga materialet e tjera, nga telajë. Prandaj dhe unë të thashë në fillim, për mua është thjesht ndryshim, nuk është telajë, është porcelan. Do të thënë mund të jenë pjatanca më të mëdha, siç janë, do të thënë realisht, mund të jenë pjatanca më të mëdha, por e njëjta për shembull, un po përgatis tani një set, do të thënë një cikël të kuajve. Po. Do të thënë që kisha në telajë, tani e kam kaluar tek porcelani. Kështu që do të thënë është e njëjta gjë, thjesht kam ndryshuar materialin. Klientët e tu më të devotshëm janë shqiptar apo të huaj, me që i përmendë pak? Shiko, shqiptar. Shqiptar? Shqiptar, sidomos edhe persona që duan të bëjnë një dhuratë të veçantë që e çojnë jashtë Shqipërisë, por që është e punuar në Shqipëri, kanë filluar shumë ta vlerësojnë. Se kanë përshtypjen më përpara kanë qenë të huaj që vlerësonin më shumë të pjesën artizane. Shiko, unë e kam marrë nga jashtë. Këtë do me thënë, jo se kam parë këtu më përpara. Okay. E kam parë, do me thënë, në vëndet ku kam udhëtuar, e kam parë. Dhe kam parë që se cili nga ne kur ikën, merë një suvenir nga një vënd ku vete. Qoftë një gotë, qoftë një çajnik, qoftë një mbajtës e rakije, ku ta di unë, domethënë gjëra të tilla të vogla, ku ti merr si suvenir të punuar nga një vendali, domethënë një vendi ku ke qenë. Kjo ishte edhe ideja e eksperimentimit të kësaj, domethënë për ta sjellë si risi në artin tim. Kështu që okay, më tregon edhe diçka tjetër me që jemi tek teknika. Domethënë, merret po marr shembullin e pjatës tani, ose të zezës ose të bardhës, apo ndryshon? Njësoj. Po pyet. Më mirë pyet. Pastrohet? Po. Me kanë ndonjë pastrohet me alkool. Me alkool. Me alkool. Pastrohet me alkool për të hequr yndyrnat e duarve apo pa pastërtit, pasi kur kalon boja, l shënja. Nëse ti e ke të kapur për shkakun më përpara, vetë ndalohet, po dallohet. Pastaj pikturohet? Vizatohet. Vizatohet, më fal. Vizatohet. Vizatohet pastaj? Pastaj kalojmë te bojrat. Te bojrat. Pasi mbarojnë me bojrat, pasi është pikturuar gjithçka? Pastaj lëhet të thahet, lihet të thahet, domethënë natyralisht. Natyralisht, pastaj kalon në pjekje. Kur janë, atëherë kur janë bojrat që kalojnë në pjekje, ja është tjetër procedurë, domethënë sepse kalon në pjekje 800 gradë. Okej. Okay. Që është furia postafat për këtë lloj pjekjesh. Kur janë pjata dekorative, punojmë me bojra të ftohta, që janë domethënë lihet, thahet, mpikset, bëhet njësh me glazurën e materialit të porcelanit. Dhe ajo pastaj ka rezistent. Tani kuptohet se më ka ndodhur që i ka filluar ka ngërmë. Tani po ju futet për ta fshirë, ajo të fshihet dhe se jo flas të bërat e ftohta, domethënë që qëllon. Jo, a di pse të pyes? Të pyes për të treguar në fakt që është një procedurë impenjative realizimi i një objekti të tillë. Nuk është thjesht e merr vitjola e pikturon dhe mirë pafshim. Jo, ka disa. Jo, ka, po, ka hapat e veta, domethënë që ndiqen. Në çfarë rastesh të kanë kërkuar më së shumti? Domethënë për çfarë të blejnë më shumë? Çfarë? Për evente, për dhurata, për ditëlindje? Po për ditëlindje. Domethënë dy sezonet që kanë pikun më shumë të themi të kërkesave është sezoni beharit. Dhe kuptohet vit i ri, hyn në dorë, praktikisht ezaurohet çdo lloj kërkese, domethënë në dhjetor pothuajse nuk merren më kërkesa, nuk merren më porosi sepse janë mbyllur që në nëntor. Në këto janë dy sezone më që ti ke pikun e punës kërkesave. Kuptohet për vitin e ri janë dhuratat që bëhen familjarëve, fëmijëve, të afërmve. Kurse në sezonin e beharit kryesisht, pastaj janë dhuratat për dasmat që bëhen për shtëpitë reja. Po, për të shkuar. Mund të them që filxhanët janë produkti yt më i kërkuar në këtë drejtim?
Shiko, un filxhan dhe pjatancat është seti. Domethënë në Behar për shembull është sezoni dasmave që kërkohen për shembull për shtëpitë reja, set filxhaner, set pjatancash ëmbëlsirë. Po, e vërtet. E kupton, këto janë më të mëdha. Pastaj janë kur hyn në shtëpitë re sepse kuptohet nga Covidi tani shumë dasma vitin e kaluar u anulluan. Atëherë shumë persona që s'kishin mundësi të venin në dasmë, thonë po i bëjmë një dhuratë pak më të veçantë. E kjo domethënë kanë qenë dyshimet. Si mund të të gjejnë njerëzit? Po, sot që flasim në përmjet të Instagramit, unë kam dhe studion në Fier, por që kryesisht, kush është nga Tirana, në përmjet Instagramit, jemi gjithmonë në komunikim. Dhe përmjet, komunikoni me Vitjolën, bëni porosin të Vitjola, Vitjola i realizon, ja u dërgon foton për para, kam përshu pinu të përfunduar. Pa tjetër, se që se ka raste që duham bëjmë në ndryshim. Në ndryshim mund të bëjmë të gjë. Pa tjetër, gjithmonë fotoja dërgojt para pjekjes. Që të ketë mundi të modifikosh, sigurisht. Shiko, unë të falenderoj shumë që ishe sot program. Që erdhe, prezentove punën tënde, këtë punë kaq të bukur, dhe unë e kisha vërtet kënaqësi të shoh gjëra kaq të bukur artistikisht, në hapin syt në mëngjes. Shumë faleminderit. Është kjo, ky kompliment, dhe shpresoj të të shoh prapë me punë të tjera. E mirë pritur je. Besoj se do shifemi shumë. Si në shpinë tënde, nuk diskutohet. Shumë faleminderit. Kemi arritur në fund programit për ditën e sot me dashur mi, që falenderoj shumë që na keni ndjekur. Do kthehemi sërish nesër në orën 7 me ABC-n e mëngjesit këtu në ABC. Si gjithmonë, live dhe vetëm live. Ditë mbarë.